Megatek Hipermarketi, vetëm i lloj të bëje vetë në Shqipëri, organizon më 5 dhe 6 korrik 2013 Mega Fest, një nga ngjarjet e tij më të mëdha të vitit. Kjo është një fest me shumë dimensione e cila tashmë është kthyer në traditë në Megatek. Programi i demonstrimeve ju tregojmë si u krijon mundësi klientëve, si dhe familjarë dhe specialistë, që së bashku me stafin e kualifikuar të Megatek të provojnë veten në instalimin e produkteve të ndryshme. Në qëllimin e Megatek është jo vetëm realizimi i demonstrimeve për profesionistët, por edhe informimi vizitorëve apo blerësve mbi teknikat dhe detajet mbi produktet, sidomos në këtë stin kur ndryshimet në shtëpi dhe zyra janë të shumta, e po ashtu nevoja për të realizuar ato siç duhet. Megatek ka menduar edhe për fëmijët, për të cilët do të ketë shumë aktivitete dhe argëtim nga animator profesionist. 5 dhe 6 korriku në Megatek është një festë e vërtet për të gjithë dhe veç muzikës, dhuratave e konkurseve shoqërohet padyshim dhe me ulje marramendse çmimesh. Kjo fest shënon çelin e një sezoni me oferta verore në Megatek, të cilat nuk duhen humbur.